E hati! Hajde e hatë të shoki! Hajde e këtë hatë! Erdhe e hati, shëqër zotit. E kishin këndapu e hatin, ishtë ashtë nëzurën prej këndapimi. Si e? Mirë, Altin. E hatë mbi emri? Oreshka. O hatë Oreshka, qytetari i Prizrenit në duke. Po, qytetari i Prizrenit. Edhe themelusi Oldtimer Klub Prizren. Po. 20 vjetori e hatë sot, apo jo? Po, edicionin 20 sot, po shini që interesimi i madh i qytetarëve, por edhe ju me dy makina. Tregona e hatë, a është kënaqësi me pas Oldtimer dhe çfarë kënaqësia është për ata që se dinë? Po është kënaqësi, por edhe ka punë. Për me ndi një kënaqësi duhet pak edhe me pas pasion, duhet me dash edhe pastaj për mu kënaq. Por mirë, përgjithësi mirë, derisa ka interesim, derisa ka mija qytetar që po fotografohen. Altin, kemi këty buzëqeshje në qytetarëve sot. Absolutisht. Sa e ke pasion ti Oldtimerin? Makinën e vjetër. Unë kam vitin 1966 një makinë të Volvo është suedeze, është në gjendje të mirë teknike, edhe me atë autometrin e lëvizi, gjithandej, edhe bëjmë promovimin e Kosovës, Prizrenit, e gjithë dhe neve. Fantastike. A mundesh me më dërgu me atë Volvon tonë dhe prodhim në suedez, cili ka qenë, se unë i kam makinat e vjetra, i kam pasion edhe une, jam mundu ato rogën time e hatë, e kom shparici dhe e kam kursy me i ble 2 kerët vjetra. Mirë po, kur vje puna për me dalë me to, më dhimësen, diqyrë që i shofë si bebe, aqë shumë i duhe dhe i dashuroj. Rruga me larkë që kam po me to ka qenë ndoshta 20 km, 30 km. Ti sa ka qenë rruga me larkë që ke po me atë Volvon tonë? Po një drejtim që rruga ma e larkë ka qenë 5.000 km. Sa? 5.000 km. 5.000 km, kështu që unë e kisha rekomandu, Altin, duhet me vozit, duhet me esme këta. Duhet me sfidu, sepse këta lëvizin, këta esi. Mos frigo që mundesh me mërë dikun. Nuk mërë dhe? Ja, absoluti. Këta janë... Janë në shpirt mati? Ja, këta janë prodhu për mos me mërë rrugë. Okej. Na trego për sot. 20 vjetori, sot ka Oldtimera... Që edhe Visarën e kemi këtu në bashkëorganizim. Hajde Visar kushi? Visar Kolqi. Kolqi. Visar, vjen mirë. Visar, prej gjitha trevave ka sot? Këtu të bashkuar? Po, sot kemi nga gjitha trevat, nëse him rajonit, kemi të Shqipëris, Malit Zi, Macedonis, Kroacis, Sërbis, po ashtu kena edhe prej Evropës, Sloveni, Hungari, Francë, Gjermani, kena edhe përfaqësuesit e FIV-ës janë këtu, bashkë me ne, është edicioni jonë tradicionali 20 vjetori, si që përshqini edhe ju është një organizim shumë i bukur. Faleminderit edhe për juve që na nderut që erdhët me kënaqësinë më të madhe. Në Prizrenin e bukur. Me kënaqësinë më të madhe në Prizrenin e bukur kemi ardhur sot. Çfarë makine ke vetë personalisht? Unë kam disa makina, po sot kam dalë me një Mercedes 250 vitit 1967. 67? Po. Që kanë moshatar me Cadillacun Eldorado timin që ka. Oh, super, shumë bukur. A është të vështirë mi mbajt, ose unë thash i kam i dashuroj makinat Oldtimer, por nëse ka një defekta një problem, ku e gjenë vendin për ty restauruar, për rregulluar? Po, për ndryshe unë jam edhe automekanik, e kam servisin tim, edhe për mu nuk është problem me restauru. A thu e gjeta unë mekanikuna? Ndoshta. Më duket e gjeta edhe unë, mor. Mercedesin tim që e kam prej vitit 85 e kemi na, jemi pronar i dytë, edhe është pothuajse 90% original. E gjitha. Bravo qoftë. Po ashtu vlen të ceket se mujin e kalum me atin bashkune me Mercedes e atin me Volvo, kemi qenë deri në Kapadokia duke vozitur 4.000 kilometra kemi bërë. Tjetër për në bashkënqitës në Valtimi. Po, bëjmë zona, kam frikë që me metë në rrugë, kush në zgjedh punën pastaj. Tashi, Visar, ha? Po. Publikisht s'ke kam më hik, e gjeta mekanikun tim, edhe ta muajme në ftyrën kur të kem në problem me makinat e mia. Jeni të mirësardhë. Direkt e ti. Sot kënaqësi e madhe, ka pastaj edhe ndarje të çmimeve besoj për... Po, tani do ta kemi ndarjen e çmimeve, vetura ma e vjetër, vetura ma original dhe destinacioni ma i lartë. I kemi 3 dhurata. Këto 3 dhurata, për vendet e para, 3 vendet e para. vendet e para. Ta të më vetëm 3 vende ka për para.
Këto tre vendet e para, ndërsa na kena dhënë mirënjohjet, shpërblimet, edhe dje kemi dhënë një pjesë tjetër. Sot është kjo pjesa kryesore që do t'i japim me një bashkëpunëtorin ton që kemi sponsor, që do t'i japim nga një kuti me pajisje, dhurat për makina, megjithëse sprishën këto makinat, po le t'i kenë në bagazh. Ja, me i pas nuk është ke. Faleminderit shumë Visar. Faleminderit. E hat. Faleminderit edhe për pritjen që na ke bërë, se jemi qështje bashkë. Mram ke befasu me veshjen tonë, dhe diqysh na os kam njoftë, gjithë ditë, jo tregoj shikuzve valla, se unë kam dëshirë me i tregu këto gjona. Dje gjithë ditën kam nejt me e hatin, unë njohem për herë të parë, më mori makinën e vet, më shëtitin e përprisren, harrova qelsat e makinë se bom 2 herë xhiro, nej se kret në rregull, ndargët, e lam mu taku te i restorant atje ku ishim fsuar, vjen e hati kostum papion, vi veshri madhur, një kapele Republika sipër, erdhe aty afër, s'm foli hiç tash. Kush që ka kjo valla që erdhe këtu afër s'm foli hiç. Derisi e ka hek kapelen që kam se kam njohur.